për te parashikime, këtu gjithçka mund të bëj Rama, mund të bëj rehat edhe zgjidhjet parakoshme dhe mund të ndrojë këtë dojë, domethënë Rama është paradoksalisht më i dobët se kur, por gjithashtu më i parrëzueshëm se kur. Domethënë kjo është paradoksi kur futur vendi, domethënë vendi gjithë është një krizë, edhe është një situatë që mund ta quajmë kaps nga ana kështu. Pra domethënë këtu qeveria, pushteti ka rënë, është rrëzuar, është bjerr, nuk qëndron dot këmb. Problemi është që nuk rrëzohet, pra nuk ka kush rrëzon. Kjo është situata dhe kjo është situatë domethënë e absurde dhe fakt pse ka hyrë në këtë situatë, ky është problemi. Atëre, më fal, domethënë se këtu merr vlerë ajo çfarë po thuhet, gjithmonë jemi në fazën e spekulimeve me këtë që po flasim, domethënë. Po edhe kjo që tha tani në fund Samiu. Pra, kur s'ka kush e rrëzon në mënyrë politike, mund të rrëzohet edhe vetë spakut. Jo, mund të rrëzohet vetë. Problemi është edhe më grave, nëse nuk ka kush e rrëzon, por nuk ka kush e zëvendëson. Po pra, pikërisht pra, po kjo është rrëzimi. Kështu që në këtë lloj, kjo është lloj kuptimi merr vlerë ideja që ai shkarkon, si thua, në një anije që mund të çandon. Ngarkesa negative. Heqim ngarkesa negative që anija të dalin breg faktën. Heqim peshë. Edhe ky. Heqim peshë tani. Ai skalon tepërtat. Ai skalon peshë pa hequr, ka hequr dhe zëvendës kryeministin në prapë anija është aty, domethënë nuk skalon në breg. Jo, po prit pra se... Ka rëzuar këtë paradigmin që po të heqit sa pesha dhe lania. E ka rëzuar, o rëzuar tani. Nuk di, du t'i ke pesha të madha. Rama ka një... Lania të dalit, e si të qarkulloj. Do në ti do që Rama vetë të idhet nga lania. Jo, për nuk... Ndrysha lania nuk lëvi. Pastaj ku shkon lania? Ndrysha lania nuk lëvi. Në drejtim pa ditur. Është lania që zduhet më. Është lania që zduhet më. O mi pra, po s'kemi as barka. Kjo është këtë po thotë Barka, që të pak nuk ka kusht marrë drejtimin e anijes, tash ky është ajo, jo s'ka kusht të rrëzoj. Lëreni të mbytet tani e thot Samiu, po ne dalim me notë brek. Problemi se jemi ne vetë brenda anijes tjetër. Samiu, në fakt nuk thash të mbytet tani, po të hiqet pesha e cila po e mban ende anijen në ujë, domethënë. Deri tani ka hequr shumë pesha Rama. Po pasagjerët duke drejtojnë dot anije, ky është problemi i Samit. Pesha më e madhe është vetë Rama. Dakor jam me ty. Nuk pasagjerët duke drejtojnë dot anije, nëse nuk ka një kapiten të dytë aty si ti apo. Është e nevojshme me anije pasaj domun. Nëse janë hequr edhe peshat për racionit me anijen, me varkat, me fuqitë, me peshat, situata shumë më e qartë, më e thjeshtë. Peshën e madhe, nëse do bëjmë dakord që është Rama, nuk mund ta hedh askush përveç se popullit me votë. Dhe që ta hedhë këtë peshë populli me vot, do duhet të ketë një alternativë tjetër që të meritojë të hipi në këtë vend. Aktualisht që po flasim, nuk ka një alternativë, sepse alternativa mund të jetë një opozitë shumë e fortë dhe mirë, por ende nuk është një alternativë qeverisëse, pra nuk ka një ekip ku ne të themi që ky filani do jenë kryeministit dhe ministrat e ardhshëm dhe këta meritojnë të mbështeten dhe populli të votojë. Kjo gjë nuk ekziston. Nëse kjo gjë do përgatitet gjatë këtij viti dhe derisa të vinë zgjedhjet, atëherë qytetarët mund të kenë një alternativë më të mirë për ta votuar. Por të votojnë një peshë të cilën e kanë hequr një herë nga ania, për të njëjtën arsye, për ta rivënë tani për të hequr këtë peshën tjetër, unë mendoj që as figuracioni nuk shkon më tepër. Alba, pse është i rëndësishëm debati mbi opozitën, mendojën? Sepse në situatën ku jemi, pra kur Rama është do vetëm një shtyr, unë kam thënë gjithmonë këtë, po s'ka kush e shtyn. Atëherë sigurisht që është shumë e rëndësishme të diskutosh mbi këtë që duhet ta shtyn. Cilët nuk po shtyn, po shtyn njëri tjetrin. Po shtyn njëri tjetrin. Dhe ky është paradoksi pra ku jemi këtu. Pa Rama mund të bjerë shumë kollaj për problemet që jemi në fushë spekulimeve. Ndoshta po bëhet gazbardhi gati. Po, ky është problemi. Gazbardhi edhe mund të ishte gati. Por gazbardhi duke shkuar poshtë foltores atje, nga ngrit qafën duke pritur nga kati 8. Këtu mendoj ne ka djegur figurën e vet. Unë nuk mendoj që e ka djegur. E ka djegur sepse domethënë ti nuk mund interlokutori kryesor tani para se të para që të lokutor me leje para se të shkon me leje ama është jo para se të shkonte në mbledhjen e komisionit të kryetarëve të konferencës kryetarëve normalisht do duhet të kalonte nga rrugica. Po pra, dhe kjo është politika. Është me leje. Dhe të gjithë procesin, kryetari i partisë, është me leje. Ai të gjithë procesin e rrëshqitjes, të gjithë procesin e rrëshqitjes nga Basha te Berisha. Dhe me Çucin u takua. E ka bër, mund të flasim kur takohet me Ramën, ka bër Çucin u takua. Po, unë mendoj kur fola për pak më parë që thash ka një shans, këtu ka një shans që opozita, Partia Demokratike me legjitimimin jo thjesht nga Rama, po me legjitimimin në shumë dimensione, të qoj një sinjal edhe të kata gjykatësit që kanë vullu në sirtare dhe thonë që
Nuk jemi vetëm ne që po vendosim për vulën, po ka dhe ca vendimet të tjera që janë marrë për para nesh, dhe kjo mund tjetë thjesht një formalitet. Përse përket Gazet Bardhit, Gazet Bardhit mund kishte shansin që të ofronte një formë të re bërit politik, por duke shkuar poshtë balkonit, u mendoj që Gazet Bardhit bërit pikërisht atë që është gabimi më i madh që ka bërë Basha në këto 8 vite, në 8 vitet para 2021-shin. Pra, që pranoi të jetë bashkëkryetar me ish-kryetarin. Gazet Bardhi tashmë po vetë ofrohet mbasi kjo rezultoi një dështim të bëhet Basha i ri për Berishën. Në kushtet kur Berisha është në gradë, domethënë kur Berisha është në balkon. Unë mendoj që gjithmëri ka apo paralelja nuk mund të hiqet. Gjithsesi, ja shkatroi gjitha paralelet. Basha nuk kishte kryetar partie. Basha nuk kishte kryetar partie Sali Berishën. Ishte vetë kryetar partie. Kryetar. Kurse tani Gazet Bardhi ka kryetar Sali Berishën, ka kryetar partie. Është më keq për kam kryetar partisë. Është më keq sepse tashmë ka edhe kurse Basha nuk e kishte, i shkonte Berishës poshtë balkonit, por nuk e kishte kryetar. Berisha nuk e ushtron dot funksionin. Ky është diferenca.